الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين فالندري الله عز وجل فرندت شوشين پیغمبرين صلى الله عليه وسلم فاميلي المسلم شوك ذي مسلمان شهيسن پاس روغة پیغمبرين صلى الله عليه وسلم واجدون ما شبقيمين لبرت الأدب المفرد تيمان بخاريوت كمي فيلو بري Kemi filluar nga java e kaluar për lidhjet farefisnore, rëndësia, vlera, obligimi e mbajtjes së lidhjeve farefisnore. Dhe tash jemi te tema e radhës, që këtu është e përkthyer për përsosmëria e mbajtjes së lidhjeve farefisnore. Më afër përkthimit të sakt është vlera e mbajtjes së lidhjeve farefisnore. Transmeton e Buhari radiallahu anhu se një njeri kishte shkuar të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe i kishte thënë, o pejgamberi Allahut, kam disa të afërm me të cilët i mbaj lidhjet, ndërsa ata i ndërpresin me mua. Unë sillem mirë me ta, kurse ata sillen keq me mua. Ata më konsiderojnë të marrë, kurse unë u afali. Qëto shprej, ata më konsiderojnë të marrë, është gabim përkthimi, ata sillen me arrogancë ndaj meje, është përkthimi sakt. Ata sillen me arrogancë ndaj meje kurse unë u afali. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ose unë sillem butë me ta. Ata sillen me arrogancë ndaj meje kurse unë sillem butë me ta. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kishte thënë atij, nëse gjërat janë kështu siç po thua, kjo për ta është sikurse tu hedhësh gaca të zjarta. Kurse ti do të kesh mbështetjen e Allahut për aq kohë sa e bën kët. Ky hadith është hadith interesant që e tregon rastin kur na duhet mi mbajt lidhjet farefisnore, kur ato munden më arnë rrezik. Jo do më honë kur i ki punë të mirë, edhe ti sillesh mirë me farefisin, i ki lidhjet e mira, edhe ata sillen mirë me ty. Normalisht, si cili njeri normal, pa pas nevoj heq mi kallëzu me argumente, as pe Koranit, as pe hadithit, kur i mban lidhjet dikush me ty, pe familjarve, pe farefisit, logikisht edhe ty do të shpimojt lidhjet me ta. Për arsye se nëse nuk i mban tash lidhjet ti me ta, kur ata i mbajnë me ty, atëherë ti e vrejnë vetë vetën tonë dhe që nuk ka diçka në rregull. Por ajo që është ma e problematika, ajo që e vë në shmohon në peshoj, edhe në provim, sjelljen tonë dhe është kur farefisi nuk i mbajnë lidhjet me ty. Që tu pastaj vrejhet sa e ke kuptu ti çështjen e lidhjeve farefisnore. Vetëm që të vrejtë. Sa e ke kuptu sa është e rëndësishme lidhje farefisnore. Ky person që ka arë të pejgamberit së sëllëm, i ka përmen gjitha mundësit që kë i ban me farefisin e ti, dhe gjitha ato i kthehen këtina në anën e kundërt, në anën negative. Thot, kam disa tafën me të cilët i mbaj lidhjet kërsa ta i ndërpresin. Dhe më honë, unë i vizitoj, mundohëm ju nejtë gati, atëve nuk javnin heq. Atëve nuk interesohëm për këtë pun heq. Dhe kjo është prodhimi i parë. Kjo është qështja e parë. Dhe ma vonë do të vjen një hadith këtu që pejgamberi sa e ka tregu definicionin kush është ai person që i mban lidhjet. Dhe ka tregu, dhe më honë që nuk është personi që i mban lidhjet, ai që i mban lidhjet reciprokisht. Kur ata i mbajnë edhe kjo i mbajnë. Kur ata si mbajnë, as kjo si mbajnë. Kjo nuk është në shëriat, që të regu me dhe në dirësin e kalu. Andaj e para, ky shkanë ata nuk shkojnë, që të pika e parë. E dyta, unë silëm mirë me ta, përkëthimi ashtë në regull, po mundët me thonë edhe, unë ju bëj mirë atyre, kurse ata silën keqë, kurse ata ma këthej me të keqë, kjo hala me aronë. Kur kanë ata nevoj diçka për mu, unë ju gjindëm, ju ndihmoj, qoftë në aspektin me fuqin teme, me mundësit e mija, qoftë edhe në aspektin financiar, qoftë çka ka mundësi, ju ndihmoj. Kurse ata e bojnë të kundërtën. Po, jo vetëm me kaq, ata sillen me arrogancë ndaj meje, kurse unë sillen butë me ta. Do me thonë, nuk kanë lënë ata mundësi mi mbajt lidhje farefisnore për shkak sjelljeve të këqija të tyre. Edhe mi a thonë dikujt ata ç't hadith ose ç't ngjarje, mi thonë, qështu ja baj, ato ma bojnë kështu, kështu ja baj, ato ma bojnë kështu, unë ndihmoj, ato ma këthejnë me të keqë, unë e kështu, se cili për një e kështu me thonë në lek, heqë shute në largopit të në.
Po e kam doj, e kam migje, kam jojë, s'ka nevoj, s'po dyka kur gja. Që kjo e logika jonë? S'po dyka kur gja. Pejgamberi s.a.s. edhe këtina nuk ja ka lehtësu, me thonën, larga propi të ne. Edhe pse që shtash, dhe më hun, ato ja kanë shilë tina këtë e dyrt faktikisht. Dhe i bjen sikur me thonën kë, ato s'dojnë me pas punë me mu kur qysh. Po unë me zarë jam të i majtë lidhjet. E që kjo është aje kategoria që ne pejneve kërkohet. Mi mbajt lidhjet me farefisin me zarë. Ata dojnë mi këput në gjdo aspekt, te në gjdo aspekt mi majtën mi lidhë, mës me lonë më këput të lidhjet. Që kjo është ma e nalta. Për asy se lidhja farefisnore, ka thonë djetartë është tri kategori. Që kjo është ma e nalta që ti imban qëfar dhe situate që ata gjindën. Kjo është ma e larta, që kjo është e kërkumja. Pasta e dyta që është ma poshtë është qaja që i përmena ma herët. Kur ato të vizitojnë, ti i vizitojnë. Kur ato nuk vizitojnë, ti nuk i vizitojnë. Kjo është, ajo farë, sikur me honë, ajo farë pazari që e bëjnë njerëzit. Sikur malë. Ti shetë, unë e blej. Ti se shetë, unë se blej. Mjej, dhe mund, sikur ku ndronë malë, malën kërë ndronë. Edhe treta është ma rrezikshme, normalisht, ajo s'ko dyshim, ajo që interpret lidhet me farefisin e ti. Pejgamberi sa mi thotë, nëse janë gjërat ashtu siç po thu, nëse punime është ashtu, e nuk jetu e zbukuru ti, nuk jetu e ndreqë, nëse punime ashtu që shpo thu, ose nashti ty për doko që ashtu dhe nuk ka që ashtu, atëhere, kjo për ta është sikur tu hedhësh gacat të zjarta, kurse ti dhe të kesh mbështetjen e Allahut për aqë kohë sa e bën këtë. Për kësëm, ka thonë, ke enëma të sifuhumul mel, që shukar hadithi. Edhe përkëthimi është në regullë. Dhe më thonë, ka thonë djetartë, pejgamberi sa me ka thonë sikur që e merë gacat, edhe ja vhudhë atëne, edhe ato i hajnë barkën e tëre. Përshka, ka thonë, për arsye gjënahit ata që e bojnë dajtije. Edhe këtë gjënah është që ajo e mira që ata e marrin për tije, që shtojnë të na ju djegët në barkë. Ju djegë në barkë që e që e akëm dhonë. Ju kalë të barkë i përsoj që e akëm dhonë. Që stakë përla bandi kush doa. E sikur që atë mirën që e kanë marrë për tije, kanë mu denu për Allahot edhe, kam ju djegë, dhe mund kanë me posë denimin të Zotit për shkak sjellet se tërët keqe ndaj tije. Po me gjithat, pe kam sa me ka kalëzu gjendin e tërët që ashtë e keqe, për mi kalëzu këti sahabijut edhe gjithë tjerë që ka vinë mas ti, se kjo qështë nuk ashtë e letë, me gjithat pe kam e sa me nuk i ka thonë që, atëherë, ti leqeto, lërgo për tëne, edhe rruje sa ma shumë se s'paske nevoj, për ta, ose s'pas ka nevoj me mbajt lidhët me ta. Pejgamberi sa me thot, do të kesh me Allahun, vazhdimisht, do të kesh Allahun, mbroj të stëndin, për deri sa ti jenë që gjendje. Për deri sa ato janë që gjendje, dhe ti nuk ish këput lidhjet, ti e ki ndihmëtar Allahun. Dhe mund të je me Allahun, Allah jashtë në ty. Dhe që kjo unë e kërë përmena javën e kalume, që kjo është vlazni, që kjo është lidhja jonë, kërë i mbojmë lidhjet farefisnore, që kjo e lidhja ma e madhe. Kur i bëjmë në lidhje farefisnore, i bëjmë se e dim se Allahu e donë që të punë. Jo se filoni po m'pëlqen muhabet, filoni s'po m'pëlqen muhabet, filoni i kum nimu një herë, tani ma ka këthim ka nimu, jo. Kjo është lidhja mes njerëzve. Kurse lidhja muslimojnë më qenë lidhja ti me Allahin. Andaj, njerëzit që i shkëputin lidhje farefisnore, për shkak se njoni një herë si ju ka gjindë kur ka pas nevoj, tjetëri një herë nuk i ka arë në darësëm, tjetëri një herë nuk i ka arën dek me nejtën me pri qysh presin tjetë, tjetëri ashtu, tjetëri kështu, këta i kanë lidhë farefisnore mes njerëzve, dhe më hunë mes, sikur, po thamë, qyshe pash tash marë, sikur në trek, sikur në pazar. Mi po jo, muslimojnë du të mi lidhjet, mi mojt lidhë farefisnore me farefisin e vetë, për shkak se Zoti e ka urnu qështu. E kur e dinaj që Zoti ashtë qashtu i knasht me ta, Zoti ashtë ndimtari i ti, atëheraj nuk, me një fjallë, e pengon, e mërzit, po nuk e mshel që të lidhje për shkak njerëzve. Pa më varësit njerëz që ka bojnë me ta. Po këta si ka unë djetartë edhe me të përzonë farefisi. Me shkutit e shpia, me thonë, hopë për mësëm hajde. Banë me në ku. Edhe me të përzonë, dikush për farefisit, ti nuk gëzon i shkëput lidhjet. Ti duhësh mu mundu, mi aquna i selna për mes dikojna, mi aquna i dhëratë. Ku nëse njën që i ka nevoj, mi a qunë i ndim. Apet sa fet. Nuk ka mënësi me shkëput këtë lidhje,
vetë se Allahu e din, domohon situata që ti nuk ki mu kam ja majt, s'ki ku me shku mu, dërzohesht të më tena, ptetësh për muri. Për ndryshe nuk banë me shku të lidhet me farefisit. Hadithi i dytë që janë prafërsisht 3-4 hadithet në gjashme, do t'i lexojmë gjitha, në njërë që mos të marim ko shumë. Abdurrahman ibn Aufi thot se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë Allahu i lartësuar dhe i plotfuqishëm thot. Për hadithin e shkurtësi është prej Allahut. Un jam i gjithëmëshirshmi, Rahmani. E kam krijuar lidhjen farefisnore Rahim, që quhet Rahim lidhja farefisnore, emri i të cilit rrjedh nga emri im. Kushdo që i mban lidhet me të afërmit e tij, edhe un do të i mbaj lidhet me të. Dhe kush i shkëput lidhet me ta, edhe un do të i shkëpës lidhet me të. Abdullah ibn Amri thot hadithi i radhës pejgamberit sallallahu alajhi wasallam u drejtua neve dhe na tha, rënja fjales Rahim, pra lidhja farefisnore, rjedh nga fjala Rahman, i mëshërshmi, emri Allahot. Kushdo që i mban lidhjet me të afërmit, edhe Allahu do t'i mbaj lidhjet me të, dhe kushdo që i ndërpret lidhjet me ta, Allahu do t'i ndërpres lidhjet me të. Afërsia e gjakut në ditën e gjykimit do t'a ketë gjuhën e lirë dhe elokuente. Elokuente. Aisha radiallahu anha thot se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë fjala Rahim i afërt rrjedh nga emri Allahut Rahman. Kushdo që i mban lidhet farefisnore, Allahu do t'i mbaj lidhet me të dhe kushdo që i ndërpret lidhet me ta, Allahu do t'i ndërpres me të. Imam Buhariu i ka sjell disa hadithe, njëtin kuptim, por me rrugë ndryshme transmetimit. Njëri për shembull prej Ebu Hurairës, tjetri prej Abdullah ibn Amri, tjetri prej Abdulrahman ibn Aufit, rrugë ndryshme të transmetuesve për me treguar Imam Buhariu se kjo çështje është transmetuar për pejgamberin sa shumë herë. E kanë transmetuar shumë shok, nuk është çështje e thjeshtë, është çështje që është diskutuar te pejgamberi sallallahu alajhi wasallam shpesh. Ky hadith është interesant, por asnjëherë është hadith kutsi, janë fjalët e Allahut që i ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i ka transmetuar prej Zotit drejt për drejt. Unë jam i gjithëmëshirshëm, për emrat Allahut është Rahman. Dhe lidhjen farafisnore e kam krijuar dhe kjo lidhje rrëdh nga emri im. Për asyje se lidhje farefisnore arabisht është Rahim. Rahim, që të quhet? Rahim. Rahman, Rahim, Rahim, Erhamur Rahimin, gati se e kanë një bazë. Gati se e kanë një vend të artikulimit të shkronjave. Ju mbos bashku të gjitha dhe gati se rrëdhin gjitha prej një vendit. Për këtë asyje, sikur se fjala Rahim, rrjedh prej emrit Allahut Rahman ose emrit Allahut Rahim që shkohet hadithi tjetër. Allahu Azza wa Jall përmes të hadithit do me tregu se qatë shumë që kanë vlerë lidhjet farefisnore, sa që ato rrjedhin prej emrit tim. Ato rrjedhin prej emrit tim. Djetarët kanë thonë emri Ar-Rahman, Ar-Rahim, Arhamur Rahimin, gjitha tregojnë për mëshirën e Zotit. Gjitha të regojë për mëshirën e Zotit. Dhe Rahim, lidhje farefisnore, thonjë, do më thonë, kush e mban që të lidhën e farefisit, Allahu do të mëshiroj e ti me këto emra që janë të për afërt me rënjën e emrit lidhje se farefisnore në gjurë në robe. Allahu do të mboj këtë mëshirë mbi këtë përsa. Po këtë asfysh ka thotë vazhdimi hadithit, thotë kush do që i mban lidhjet me të afërmit e ti, edhe unë do t'i bëj lidhet me të. Hadithi te për trishtus, po edhe te për përgëzus. Edhe te për trishtus, edhe te për përgëzus. Kushdo që i mbon lidhet me farefisin, Allahu i mbon lidhet me ta. Kushdo që i shkëput lidhet me farefisin, Allahu i shkëput lidhet me ta. Andaj, kushdo në mi shkëput lidhet me farefisin e vetë, sa ato silën, nuk silën mirë me të, ata nuk i ndihmojnë kë kur ka nevoj, ata nuk kujdesen për këtë kurse kë, këta këto ja ban, atëherë vetëm letë ndarë dhe që ki hadith. A i në gjendje mi shkëput i lidhet me Zotin? Kush është për muslimanëve në gjendje, me thonë po, une e kam jetë mi shkëput i lidhet me Zotin. Nëse e thot që ta dikë është dashmeve, djetë plota i nuk ka musliman. Nëse e thot gjatë nërvozës, ndrysha është. Nëse e thot kur nuk e ka vetdijen, nuk është në veti, ajo ndryshe është, dhe nuk gjykojmë. A më kushtot për njerëzve që është me menquri edhe musliman, edhe thotë në du mi shkëput lidhet me Allahin, i bjen që unë e zdu me pas lidhet me Zotin. Andaj që kjo është pojnë të vlasni. Që kjo hadith është edhe përgëzusi madhë, sa i që i mbon lidhet me Allahin i ka lidhet,
e forta, nuk shkputet pe Zotit. Po, ashtë edhe, ashtë edhe qërtus edhe rrezik i madh, edhe piklus, nëse dikush i shkput lidhjet. Edhe kujt Allahu, me kënd Allahu i shkput lidhjet, pastaj veprat e tij edhe në këtë dynjo nuk kanë bereqet, nuk ka sukses. Nuk ka hajër taj person. E për në botën tjetër, në pastaj nuk flitet ma. Allahu na rujt. Allahu pastaj thot në hadithin tjetër, lidhja farefisnore, afërsia e gjakun në ditën e gjykimit do ta ketë gjuhën e lirë dhe elokuente. Këta ka kallëzu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, që lidhja e fisit, dhe mund lidhja e gjakut, farefisnia, do të fletë në ditën e gjykimit. Pse do të fletë? Se në hadithet e parat, që ti kapitulli të regumë se, kur i ka kriju Allahu gjësendet, krejt krijesat, që ka thonë në fisi, është qua dhe ka thonë, o Zotë, unë e përpedu një kërkes për teje. Tani e ka thonë që të hadith që në të e përmenë që tash, ka thonë pejgamberi, i ka thonë Allahu lidhjes farefisnore. A të knaq ty, a jeti e knaqër që unë mi majt lidhjet me atë që i majt lidhjet me ty, edhe mi shkput lidhjet me atë që i shkput lidhjet me ty, kjo ka thonë po. Kjo kun halo pa do njëzi janë tokë, që drejt e ka lyp lidhja farefisnore te Allahu. E kush nuk e mban që drejt Allahu ja mundson ditën e gjykimit me pas gojë edhe me fol rrjedhshëm, mënyrë elokuente, pa pengesa, lidhje farefisnore dhe mi kallëzu Zotit, kush i ka mbajt lidhjet, kush s'i ka mbajt. Kush e ka respektu që të marrveshje që une ta kum lyp ty, që të bes që une ta kum lyp ty, kush i ka nejt gati, kush s'i ka nejt gati. Andaj, ditën e gjykimit, kur dalin njerëzit para Zotit, përveç që dëshmojnë kundër ti, veprat e ti që i ka, trupi i ti, dëmonë gjymëtyrët e ti dëshmojnë kundër ti, dëshmojnë toka kundër ti, dëshmojnë njerëzit kundër ti, nëse e kam po të bo keq, vjen edhe lidhja farefisnore dëshmojnë kundër atina. Edhe pasaj dëshmitartë kundër teje ka mësime qenë të shumët. Ata e në mesin e dëshmitarve që ka mësime qenë kundër teje ose për ty. Se lidhja farefisnore ka mësime edhe me dëshmu për ty. Në thonë o Zotë, mëse hop këtë person, mëse dëno këtë person, se i kam bajt lidhje, qatë besën që i makedhon ti mu, qatë pozit që i makedhon ti, kjo e ka rujt. Andaj ruj edhe ti në këtë dit, që a i ka nevoj mas shumë ti për ruajtjen dhe kujdesin tëndë. Pra, gjitha këto hadithe të regojnë për vlerën dhe rrezikun e shkputjes e lidhjes farefisnore dhe se Allahu i shkput lidhjet me atë person që vepron një gjë të tillë. Tema e radhës, mbajtja e lidhjeve farefisnore e zgjat jetën. Ky hadith është përmendur edhe më herët kur ka fol Imam Buhariu për respektin ndaj prindërve që zgjat jetën dhe është argumentuar me një tjetër hadith. Po tash argumentimi me hadith është më i fortë, më i drejtë për drejtë. Enes ibn Maliku thot se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: kush dëshiron që të i shtohet furnizimi dhe të zgjatet jeta, le të i mbaj lidhjet farefisnore. Po ashtu Ebu Hurajra radhiyallahu anhu thot, një hadith se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë: kush dëshiron që të ketë shtim të pasurisë dhe jetë të gjatë, le të i mbaj lidhjet farefisnore. Ktu imami po tregon përmes të haditheve dobit e lidhjes farefisnore. Çka ka njëri dobin këtë dynjo? Këtë dynjo, hala pa shku botën tjetër. Në këtë dynjo, pejgamberi sa më ka garantu se ai që i mban lidhje farefisnore do t'i shtohet furnizimi, risku. Allahu do t'ja shton riskun këtij personi. Do t'i zgjatet jeta dhe për shkak të lidhjeve të tij që i mban me farefisën e tij. Kan thënë dietarët se zgjatja e jetës janë dy kuptime. Janë dy kuptime. Kuptimi i parë, Allahu i jep bereqet në jetë. Atë që ka kjo e mërinë nëse Zoti, nëse kam jetu 60 vjetë, 70 vjetë, 80 vjetë, atë që ka e mërinë për këto vjetë, nështë e dikush tjetër, edhe 20 vjetë tjera mi adhonë, s'mon me mëri. Pej punëve të mira, pej hajrit, pej pasarzve, pej bereqeti që e kalon pasuri, pej sadakove, pej fjallëve të mira, e kështë me rafë. Pra i person që i mbonë, lidhjet farefisnore. Edhe subhanallah, djetarët e kam përmen, që historikisht, po besoj që Sicili pe juve ka të njëjtën ndjenjë që tash, çaj që i mban lidhjet farefisnore, nëse keni, Sicili pe njëve ka dikush familje që e përmenë, thotë valla filoni, kur s'na ka harru? Filoni ka shku të aje, ka shku të kjo, ka shku të aje, ka shku të kjo,
Edhe, kudo që ka shkuaj pi farefisit, i ka nejt gati me vizitu farefisin, njërë të vazhdush me vizita që i ka bot, dikune e ka thonë një fjallë, me dikan ka folë dishka, dikune e ka kalëzu dishka, edhe fjallët e ti kanë mejt. Ma shumë se fjallët e tjerve, pse? Se kjo ka hi dhe ka dalë. Dhe bëhon njërë vazhdush me ka shku dhe ka vizitu. Na ala sot i përmenmi fjallët e Filonit që na shtikon pak ma i largë se dikush tjetër që ja shumë ma i afërt, për asy se kjo ka arë ma shpesh. Edhe shka thojmë, Allah e më shirov të ka thonë që fjallë. Allahu ja boftë gjenet se na ka pas mësu qita, na ka pas kalëzu qita, për asyje të hyrës edhe daljës shpesh të atina. Andaj kjo është pe i bereqetit. Ka thonë djetartë ka mënësi me qenë po që dhe mjë zxat jeta, Allahu ja shkruun këti persona, këti personi, dy ko të vdekjes. Qysh, nëse i mban lidhe farefisnore, jeton 65 vjet, 70 vjet, 75 vjet. Nëse nuk i mban, jeton qikaq. Allahu alam, kjo është ndijen e Zotit, po Zoti ka mënësi me vepru që atë donaj. E në të dy aspektet, ky person që i mbon lidhe farefisnore e merë këtë garanci prej Allah të zëvgjel që Allahu i ashton riskin edhe i ashton jetën. Qoftë i ashton jetën me bereqet, qoftë i ashton për një me jetën për shkak se i vepre të madhe që e ka vepru. Tema rrallës thot, Allahu e don atë që i mbon lidhe farefisnore. Ky titull është kështu në këtë libër, dërshkrimet e librit arabisht në disa vene është kështu, sikur është kështu. Allahu e don atë që i mban lidhje farefisnore, në disa vene dërshkrimi arabisht është Allahu atë që i mban lidhje farefisnore, Allahu ja mundson që me dash familjarët e tij. Ai që i mban lidhje farefisnore do ta duan familjarët e tij, fisi i tij. E tash në basë të në dy titëve, dhe ta spjegoj, dhe të spjegojmë edhe dy hadithe që i ka sjell autori. Ibn Omeri thot, nëse një njeri e ka frikën Allahun, dhe i mban lidhjet farefisnore, nëse një njeri e ka frikën Allahun dhe i mban lidhjet farefisnore, ati do t'i zgjatë jeta, ajo që e tha marët, do të ketë përsëri, ata që e tha më herët me bëllëk, dhe do të dua njerëzit. Në gjashëm ka ardhë, po ashtu transmitimi i dytë, po ashtu prej Ibn Omerit. Pra shtohet edhe një gjë, do ta duan njerëzit. Do ta duan, faktikisht ka ardhur hadithi, do ta duan familjarët e tij, të afërmit e tij, jo njerëzit, po do ta duan të afërmit e tij. Nëse e marrim çështu, çet hadith, atëherë është titulli i kësaj teme nuk përshtatet me hadithin brenda. Por asyse se po thot hadithi Allahu do t'ja zgjat jetën, do të ketë pasuri me bollëk dhe do ta duan familjarët e tij. Kurse titulli është Allahu e don atë që i mban lidhje farefisnore. Andaj, sipas titullit në disa dëshkrime të librit thuhet se Allahu e ja mundson atij që i mban lidhje farefisnore që me dash njerëzit e farefisit tij. Dhe atë që e thash më herët, kur duan njerëzit e farefisit ton të përmenin për mirë, bojnë dua për ty. Fjallët e tua ja tregojnë tjerve dhe bereqeti i punëve tua zgjatet. Edhe kjo përshtatet tamam me titullin e njërës anë të dëshkrimeve që ju nxjet nga libri. Kurse kjo që është këtu, edhe kjo përshtatet. Allahu e don atë që i mban lidhjet farefisnore. Kanë thonë dietart, pse e kalon këtë titull domo nëse që kjo është në dëshkrim, ka thonë për arsye se Allahu farefisi kur e don këtë personin, kjo është shej se edhe Allahu e don këtë. Po këtë arsye titulli me hadithin nuk kanë kundërshtim. Në hadith po thot që njerëzit farefisi e duan këtë person. Në titull po thot Allahu e don këtë person. Pse s'kan kundërshtim? Se nëse farefisi e don këtë, kjo është shej se edhe Allahu e don këtë. Ka desht me thonë dietar përmes kësajna se nëse ti donë me ditë një pej veprave, që ka shumë vepra, nëse ti donë me ditë, a donë Allahu, këshyre së pëdojnë farefisi jatë. Nëse donë me ditë, a donë Allahu, këshyre së pëdojnë farefisi jatë. Po normalisht, edhe farefisi jatë së pëdojnë njërë përgjithshme, se tash mesin e farefisit ka shkas modë, nështë i dikur së donë vërë pëse falësh, nështë i dikur së donë vërë pëse i njeri i shkollu, mështë i dikka po njërë përgjithshme, këshyre së pëdojnë farefisi jatë. Rallën ato njerëz që ti kujdesesh për ta, i viziton, ju ndihmon pe i farefisit,
që s'kan me dasht. Shumë rol ka kështu. Ka mosi me pas mesin e farefisit dhe kësi njerës. Se ku që shërë dhe i personit e pegamesame dhe i tha që qështu janë farefisi jam. Me gjitha të të mirat që pja baj nuk pëmdojnë. Po këtu janë të rol. Gjdo kush pe juve ka provu. Nëse ke shku e ke vizitu dikan pi farefisit, disa her, je ku ides për ta, për gjendjen e ti, qoftë materiale, qoftë shpirtrore, je mundu me qenë afër ti, a i ka me fillu me dasht. Së kjo lidhja njerëzve. Njerëzit janë qështu. Zakonisht kur ju ban mirë njerëzve, të rallët janë ato që janë bukë për mëst. Bukë për mëst e kam përshëtim krejt, me të haru, me thunë zdu, me pas punë me ty. Nashti s'ta përmenë së dohët, ose nashti nuk ta din vlerën së dohët, nashti nuk ta din pozitën së dohët, po s'paku ka me pas një mendim të mirë për ty. E kur i bon për lidhje që shto, dhe njerëzit e farefisit tëndë, dojnë ty, kanë qep menet me ty, gëzohën kur qofin ty, se e din që i pejti e ka veç hajrë, kjo është shej se Allahu donë ty. Kjo është shej se Allahu donë ty. Dhe nuk është qështje e thjeshtë. Si që thash, edhe më hartë. Edhe një temë, tema tjetër, respekti ndaj familjarëve të afëm dhe të tjerëve si pas afërsisë. Këtu autori tash po e tregon atë që do të kemi parasysh si Filipinjeve. Që tregova une, afërsia është dek-dek. Janë trungu familjarë dhe mund baza, që janë prindrit dhe që ka mbi prindrë. Pasta janë pjesa e vlezëve dhe motrave që janë shtrirja tjetër. Pasta janë fëmi dhe që ka binte poshtë. Pastaj, pas tëre, shkojnë dejalart, migjalart, tezet, halat. Kjo është e dyta. Pastaj, e treta, shkojnë pak ma largë, që i thojmë na kusheri, tafërm, edhe vjen të shku ma largë. E tash autori për mes kësaj teme për do me të regu se lidhja, mbajtja lidhja e farefisnore nuk ka shket me një deregje, me një shkallë. Do të me posë për kujdes. Për ato, ndaj atyne që ki obligim ma shumë farefisnore, ndaj atyne do të më kujdes ma shumë. Pabës, vlezërve, motrave, fmive, tezeve, halave, dajve, migjës. Këto janë ma primar. Pastaj vinë djemë të migjës, pastaj vinë djemë të halës, djemë të tezës, shkojnë tu largu. Andaj shumë në rëndësi të lidit farefisnore me ditë me boqët kategorizimin. Jo me shku mu kujdes shumë për dikant që e ka rëndin e dytës, rëndin e tretë edhe këto, tjertë kanë nevoj për ty edhe nuk kujdesesh. Edhe kjo nuk kanë regull. Dhe më honë do të mjavdhën hakin si cilit në basë pozitës që e ka, afërsis që e ka ndajtia. Thot El Miqdam i bën Ma'da Kerbi, thot se pejgamberi s.a.s. ka thënë, Allahu ju urdhëron që ti respektoni nënat tuaja, pastaj nënat, e më pas babalarët. Pastaj ju urdhëron ti respektoni familjarët më të afërm, e më pas familjarët tjerë më të afërm. Hadithja është i qartë. Mund, në realitet këtu pastaj nëna tuaja ka ardhur 2 herë, kurse hadithi është, domthonë këtu është gabim në doshkrim, hadithi është 3 herë. Pastaj nëna, 3 herë. Çish ka ardhur në hadithin respektimin e nënës që kena thonë 3 herë pejgambesa më ka përmend respektimin e nënës, pastaj respektimin e babës. Këtu është një formë tjetër e hadithit që thotë Allahu ju urdhëron ti respektoni. Ju porosit të respektoni nëna tuaja, pastaj nëna tuaja, pastaj nëna tuaja, pastaj baballart. Kjo është radhitja. Mas të në që ka thonë, pastaj ju urdhëron të respektoni familjarët më të afërm e më pas familjarët tjerë më të afërm. Kjo është urdhër për Zotit. Kjo nuk është na që i pëthemi. Edhe që kjo radhitja është urdhër për Zotit. Sa ma afër afërsis të ndë, që të që i tregova trungu familjarë, tani pak ma larkë, qaqë ma shumë ki hak ndaj të në. Për shembol, nëse dikush e kalon babën keq, nonën keq, vllahun keq, motrën keq, edhe ka shku i ka një mudajës, tezës, halës, kë ka bo gabim. A një pëse kë ka bo sadake, u më numi një mu, kë ka bo gabim. Nëse këto i kalon keq, nëse këto janë mirë, atë tjertë kanë nevoj, e kalon këtë vijën e parë, rrethën e parë, delta e dytë, asë këtë keqë. E kalon rrethën e dytë, delta e tretë, asë këtë keqë. A më nëse rrethi i parë ka nevoj, nuk bë me kalu të rrethi i dytë. Nëse rrethi i dytë ka nevoj, nuk bë me kalu të rrethi i tretë. Këto, në bazë të pozitës që ashtu edhe, do të më kujdes na për ta. Thot Ebu Sulejmani, shërptori Othmani Bënafani, thot, erdhi Ebu Hurejra radhiyallahu anhu të ajtën e mbrëmje, natën e gjumaz dhe tha, e urdhëroj se qëllin që i ka shkëpu të lidhët familjarët të dalë nga shoqëria jonë, të dalë nga tubimi. Askush nuk shkoj derisa këtë përsëriti 3 herë.
më pas një i ri shkoj të halla e ti, me të cilën i kishte ndërprer lidhje dy vitet e fundit. Kur shkoj të ajo, ajo e pyti o një pijim, qëfar të soli këtu? A i tha e dëgjove e buhurerën duke thënë kështu e kështu. Ajo tha, kthehu të aj, të e buhurerë radiallahu anhu, dhe pyete përse e ka thënë këtë. E buhurera i tha, e kam dëgjuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam duke thënë, vepra të fëmijëve të Ademit, bive të Ademit, alaihi salam, paraqiten para Allahut të latërsuar të ejtëve në mbrëmje. Një natë para xhumas. Ai nuk i pranon veprat e atij i cili i kanë ndërprer lidhjet familjare. Hadithi që është në Buhari dhe Muslim është se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka kazuar se veprat e robërve ngritën çdo të ejtë. Dhe këto vepra që ngritën të Zoti, dy llojet njerëzve Allahu nuk ja pranon veprat. Lloji i parë është ai që është idhujtar, që nuk beson Zotin ose beson idhujt. Dhe i dyti, ai që është i dhënum me dikën prej vlezërve të tij, prej muslimanëve më të përgjithshëm pa arsye. U i dhënum, s'fol hiç, as selam as kelam. As selam as fjalë. Këtina person nuk i ngritën veprat e Zotit. E që ky hadith edhe pse me rrugë transmetimit është i dopt, por kuptimi i tij është i saktë. Kuptimi i tij është i saktë. Nëse ka thonë dietort, nëse që ky person që u i dhënu me dikan, nuk i ngritët vepra ati të Zoti, atëra i që u i dhënu me farefisin e vetë edhe ma shumë, është e logjekshme edhe është arsyshme mos mi ngritë vepra ati të Zoti. Se ka këput që atë lidhjen që Zoti, ka thonë që nëse ti e këput, edhe unë e këputi. A dhe nëse këputet që ke lidhja jonë me Zotin, së shkojnë vepra të tonë të Zotit, se u këput lidhja. U këput mundësia më drejtu Zotit. Andaj Ebu Huraira e ka kuptuar çështën dhe nuk e ka lënë çat mezhles me nejt një person tillë. Për shkak rrezikit të madh, për shkak gjunoit të madh që ka mundësi me pas personi i cili është kuput lidhjet me Allahun Azza wa Jall. Po ashtu hadithi tjetër që është i fundit nga kjo temë, thot Ibn Omeri, çfarë do të shpenzon njeriu për vete dhe për familjen e tij duke pritur shpërblimin te Allahu, ai do ta shpërblej këtë. Ti duhet të fillosh prej nevojtarëve të tu që kanë nevojë më shumë. Nëse të kam betet diçka, duhet të japësh familjarëve të tjerë më të afëm dhe, pas të tjerë, dhe më pas të tjerëve si pas afërsis. Nëse akoma të kam betet diçka, mund të japësh ati që me ndonë se ka më shumë, më së shumë të nevoj. Atë që e thash më herët. Nëse ki nevoj, nëse kanë nevoj familjarë, farefisi jatë mjë ndihmu, materialisht ose forma ndryshme, banë e këtë në basë radhitës. Këshëri kush ka nevoj më shumë për familjarëve. Qëta që kanë nevoj, vija e parë që atë, shpenzon, ju ndihmon, ju rringati. Nëse ata s'kanë nevojë, pastaj kalon brez pas brezi ose kategori pas kategorie, derisa mundesh me jallon pastaj kujt na dush. Kjo është valla një prej provave ose një prej veprave jo të mira të disa njerëz, të disa muslimanë, të disa shqiptar. Nëse nuk i kanë mirë mohabetet me familjarët, na shtje ka edhe miq, na shtje ka edhe subhanallahu, është edhe vëlla ko, po nuk e ka shumë mirë muhabetin, edhe me pa tu hek, nuk lodhët hiq. A nështë i njëti shkon ju një mën në frikë njëzve. Nështë i njëti person shkon ju një mën njëzve në frikë, ose dikun, do më honë, në fund dë njës. Hiq më smunohet, mi quatja. Hiq më smunohet. Se lidin e këtë këpët. Edhe nështi me këshyrë nështi në sensë përshka u i dhënu nështi ashtë temë te për banale, te për athishtë, te për kur gjahit që tënë të na. Po shqitoni ka hi, i nati, edhe ka moni qëndrim edhe që të qëndrim me konsideron qëndrim burave, thotë, unë si bi fjales të masë. Unë se këthe fjales të masë. Përshka se këthe fjales të masë? Përshka se jam burë, edhe me hinë gjëna s'ka problem, edhe me hinë gjëhenem s'ka problem. Unë hinë gjëhenem me fjales nuk i bi të masë. Që kjo është matematika. Unë gjehnem hi me Firaunin, me Ebu Gjehlin, a më kryesore, du me degë dhe njëzë me thonë qaj personi se ka ndru fjallën. Astaghfirullah. E, do më honë këtë rast, ata që shpenzojnë, që japin, që kanë qef me dhonë sadak, që më ndimu njerëzve, Allahu i shpërblift, Allahu i afshtoft. Po, nëse nuk i kanë punë mirë me familjarët e vetë, dhe familjarët e vetë kanë nevoj për ta, e këto shkojnë, tjera ka kujdesen e nashtë i dikosh në familjet vetë, ashtu hek për gjërat elementare, ky person leta llogaritë edhe një herë punën e vet pe fillimit dhe leti kthehet kësaj mesele, çysh është marr, tamam. E pastaj çka ti jesin, le të çojnë tani ku doin. Çka ti jesin jashtë kontributit
të fare, ndaj farefisit ti, pasaj le dërgojnë, ku dojnë, sa të kjerë mundësi, Allah i ashtoft, harina dhe bereqetin. Walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad.